75 vjetori kompozitori të njohur Agim Krajka risolli edhe një herë në vëmendje veprën dhe kontributet që artisti i dha muzikës shqiptare. Miq familjar artistit dashamirës së tij janë mbledhur për t'i uruar atij në veçanti një rinisje të krijimtarisë. Jo vetëm një njohës shkëtyrë që ai ka punuar në mënyrë brillante, por i ka sjell ato në perfeksion dhe në një nivel në një krijimtari profesionale të jashtëzakonshme. Gjë që nuk e bën dot më njerëj, ne nga kjo vuajm sot në ansambël. Vuajm shumë nga një pen e tillë si Egim Krajkës. Por vet Krajka, i cili nuk ka shumë që shkthyer nga emigracioni, nuk haron të kritikoj komercialitetin që ka muzika shqiptare sot. Të krijuarit do një ngacmim, do një frymëzim. Unë nuk është puna se nuk e gjej, po sa më riprodhohet ky emocion që mu më krijohet nga e bukra, qoftë kjo lule, qoftë një femër, qoftë një shok e tjera e tjera. Sa më riprodhohet, sot është bërë pak ndër shumë mekanike, je bukur, gjvishu pak, këndo atje, bës i di, jo. Nuk jam organizator i kësaj, sepse është vetë Agim Krajka që ka mbushur 75 vjetë. Mua në mendje më kanë mbetur të gjitha gjërat e Agim Krajkës, krimtaria e ti e mrekullueshme, si muzike letë, si muzike simfonike, ashtu dhe muzike popullore. Agim Krajka e filloi karrierën e ti si instrumentist e më pas si kompozitor e drejtues orkestre. Krimtaria e ti njihet si në muzikën e letë, ashtu edhe në ato popullore të përpunuar e orkestrale. Ka marrë pjesë në shumë festivale muzikore, ku disa nga këngët e ti kanë fituar çmime. Tashmë ai punon si lektor pranë Akademisë së Arteve në Tiranë.